إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Të gjitha falëndërimet, lavdërimet dhe adhurimet tona i takojnë Allahut të mëdhenuar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Elusim Allahun e mëdhenuar të na ruan nga çdo e keqe dhe ligësi, pavarësisht a na rrezikon nga vetët tona apo na vjen nga jashtë. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet me të drejtë askush pas Allahut, i cili është një dhe i vetëm, dhe dëshmoj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i tij. Të ndërua dhe besimtarë, në gjumane kaluar kemi përmendur se njeriu njëtë në kësoj bote i ekspozohet situatave të ndryshme që si rjedhoj e tyre ka plot nga frika dhe paniku. E natyrshme është që njeriu të friksohet nga së është krijesë e dobët. Mirë po e panatyrshme është që të friksohet për te asaj që duhet nga njëra anë dhe të friksohet nga e që nuk duhet këtë frikë nga anë tjetër. A është e mundshme që njeriu njëtë në kësaj bote të ketë frikë nga diçka që nuk duhet ketë frikë për i saj? E mundshme është. Dhe pikërisht për shkak të kësaj mundësie, shejtani mallkuar është shumë aktiv në këtë aspekt, që ta përdor këtë armë kundër njeriu që ta frikson, duke rrit frikën në disa çështje, ose duke i shkaktuar frikë nga diçka që nuk ka nevojë nga e më pas frikë. Dhe nga shembuj që kemi filluar me i trajtu nga këto frika të panevojshme, e që njeriu t'ja komplikojnë jetën dhe i shkaktojnë probleme, është frika për furnizim. Frika do të thotë nga të hyrat, nga aspekti material. Ka frikë njeriu, a i mjafton apo nuk i mjafton? E ardhmja e tij, e ardhmja e fëmijëve të tij, e kështu me radhë. Dhe kemi thënë se në vend të fjalës frikë duhet të zëvendësohet kjo fjalë me fjalë kujdes dhe zell. Po, duhet të jemi të kujdesshëm për përgjegjësitë që kemi, për obligimet që kemi, të jemi të zellshëm në kërkim e në punë. Mirë po, jo të kemi frikë dhe panikë. Nga se frika, të ndërlozër, në këtë aspekt, në frika për shtim të sasis numerike të pasuris, apo frika se nuk është mjaftushëm për shfrytëzim që na jeve na duhet, njeriut i sjell komplikime njëtë. Nga këtu komplikime është fillimisht i jazber raportit me Allahun të bare kotala. Pastaj e bën koprac dështrënguar, nga se tashmë kalkulimit i ka më ndryshe në presionin e frikës. Pastaj gjithashtu e bën më konfliktuaz me të tjerët. Dhe jorë dhe ndodhin konflikte mes njerëzve që nga fjallosja dhe të vrasja, fatkecisht, për shkak të pronave, për shkak të frikës, se në qofë se aje është pak më afër meje, do të më bije dhe mu fitimi. Dhe përndëgjojmë rastet të tmerrshme të vrasjave makabre me zvete për një plom tokë, apo dhe më pak se kaqë. Kush e ka sjell këtë acarim dhe këtë konflikt mes njerëzve? Pikërisht frika që shejtani e mbjell. Frika për furnizim, frika për të pas, ose komplikime tjera të vëzër, edhe në rrafshin familjar, në darët mes bashkëshortëve, ma dhe dhe kufizimi i fëmijëve nga frika se kush i manë, kush kujdeset, e që pastaj ndikon shumë në rënjën e natalitetit, e rritin e mortalitetit, që s'paku që të lashës e këna pasë, edhe me këtë është përbëlla faqohemi, gjitha këto vinë si pasoj kalkulimeve të gabuara, që njëri ju i bënë në presionin e frikës, sa thuvallë, do të kemi që ka me hongra, po nuk do të kemi.
Kjo frikë të nërëzër kemi thënë se të besimtari duhet të ekziston. Por jo e orientuar ka këtë drejtim. A do të kem, apo nuk do të kem, jo. Por në qofë se duhet me pas frikë diçka njeriu që ndëllidhet me të ardhurat e ti, me pasurin e ti, sot e që e ka minimale, nëse duhet me pas frikë për diçka, frika e ti duhet që të ndëllidhur me logaritën për Allah të madhore që li thëtë, u aletus elun në jehu me idhin anin naim. A dit do të pyteni për begatit, për krejt që ka keni. Andën që se duhet me pas frikë për diçka dhe duhet kemi frikë është, a thua valë si do të arsuetohemi për Allah të madhore për fitimin, por edhe për shfryzimin dhe shpenzimin. Të ndërozër, kjo duhet të jetë shumë e qarë për çdo besimtar nga njëra anë. Në anën tjetër, eliminimi i kësaj frike, apo menaxhimi i durë i kësaj frike ka duhet, nuk nënkupton asësi, që njëri u tashme e arsueton dembelin, e arsueton pritin e gatshme nga dukush, ka se kjo është ndaluar. Njëri duhet me punu, duhet me angazhu, me ndërmarë masat e duhura për të garantuar të hyrat mjaftushme, për plësuar kërkes të jetës. E me që jemi të sebepe, të masët e nërmara, zakonisht jetën tonë përditshme, kur bie fjala për furnizimin, për riskun që i themin gjuhën e fesë, ne kemi një qasje selektive shumë të kufizuar dhe shumë të cunguar, kur bie fjala për nërmarën e masave. Ka tashme librat ndryshme, trenimin nga më të lëjlajshmet, fjalime ndryshme, si të ashtosh pasurin, si të fitosh nga shtëpia, si të bësh këtë, kur i lexon dhe i shqyrton dhe analizon, masa që du të mindërmonë këtë aspekt, të gjithë janë të natyres materiale. Dhe pse këtu e në rëndësishme, po, a janë të vetmet, pa dyshim se ju. Andaj, që besimtari me eliminu këtë frikë, dhe mindërmonë masa dura si duhet, duhet që këtë masa me i marë kompletë. Edhe ato që kanë bëjmë me zelen, me punën, me angazhimin, po, po janë e disa tjera që Kurani i përmend, e duhet të jenë të integruar në çdo përpjekje tonë për të fituar. Ju të tinë anash. Në këto kuptime duhet të integruar, këto kuptime duhet të jenë pjesë përbërse, e çdo përpjekje tonë për me fitu, që Kurani i konsent vendimtare për një fitim halal dhe bereqet. Sa të në këto kuptime? E para, Zotë Gjallahu Ala thot në Kur'an, si kur që aluduam në këtë në gjumane kaluar, wa men jet tek illaha, jen gjallahu më khrëgja, wa jerëzuku min hajthu la jahtesib. E kush e ka frikën e Allahut, e furnizën Allahut pe i ka nuk e mërmenja. Do thot, devëshmëria, frikën dhe Allahut, është prej sebepeve. Do thot, nga këndvështrimi fetar, nga udhëzimet e shpallës është, se nëse donë me ushtu pasuria jote, kujdesi për kufit e Allahut, kujdesi për mbikëqyrën e Allahut që e ka mbi ty, për llogaridhënien, është një prej sebepeve të furnizimit. E jo e kundërta. Sot njerëz mendojnë se hoxh, nëse veç me halal donë me igra, nuk del as mu vesh, ose me ungrë buk. Njerëz kanë frikë nga halali, njerëz kanë frikë se halali s'mjaftan, pra ndaj kalojnë për te i halalit. E Allahu thot se nga sebepet e furnizimit është t'ja kesh Allahut frikën. Ama ka test për këtë, t'ja ke frikën ati sinqerisht, pas e shiko si ja i t'furnizon dhe kujdeset për ty. Nga sebepet të, ndruzër, të furnizimit që duhet të kemi parasysht në gjithë planifikim të punëve tona është edhe të mbështetim në Allahun Xhelal Xhelaluhu. Allahu thot në Kur'an, wa men yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Ai që në Allahun mbështetet, Allahu mjafton. Ti merr sebepet, ti munohu, ti angazhohu, dil puno, kërko punë. Mos u bë bara askujt, mos prit nga askush. Kur gjitha këto i bën thuj, o Zot, në ty jam mbështet, në dorën tënde janë depot e furnizimit. Ti ai që jep, ti bujori, ti e din ka sjell. Me zemër bindur në Allahun mbështetu. Do të kështu funksionë qenja besimtarit. Qenja ati kështu funksionë. Duart e ti, aspekti fiziki ti, e jashtëmi ati, është e koncentruar dhe e fokusuar të sebepet e dunjas.
të sebebit materiale. Zemra ti, aja vendi i besimi ti, nuk ka lidhje me këto sebebe. Absolutisht, as me njëri, as me pozit, as me pun. Zemra mbetit e lidhur me Allahun xhallahu ala. Gjdo organ, gjdo gjymtyr, e luan detyrën e vetë. Gjdo organ, gjymtyr e njëri duhet të luan rolin e vetë. Roli i zemrës është të mbetet vazhdimisht e mbështetur në Allahun te barekote ala. Jo ndikën tjetër. Kjo është nga sebepet, Allah o thotë nëse në Allah o mbështetësh, Allah o të mjaftën. Të mjaftën e ku nuk i të mjafshme, Allah o të mjaftën. Të mjaftën e ku nuk e ki të hyrë dhe mjaftushme, Allah o të mjaftën. E shumë tjera njëtën tonë përdeshme. Nga sebepet e furnizimit të në vëzër, nga sebepet e furnizimit është, kërkim falja shpesht, e stak furla me thonë. Nuhi alehi salam, kur mësën të popën e ti, iftën të nëzimit të duhura, iftën të që të organizohen bi bazë nëzimit të duhura, të praktisin punë të këqia, në dërtjera që ka ju thanuhi, a.s. Fëkull të stakfiru rabbekum, innehu kene gëfara. Dhe o zot jem, unë një thash popën e tem, kërkoni fale për Allahot, thune e stakfiru Allah, thune e stakfiru Allah. Nga se në punë, në angazhime, mund nga bani, mund bëni shime, mund bëni mëkate, kërkoni falet vazhrumit e ka Allah xhallahu ala. E nëse këtë e bëni, që kanë dohë përgjigja e Allahut për këtë dheprim cëla është jurësulis sema aleikum midrara. Allah xhallahu ala ju zbret shiit balë shumë, bereqet shumë, jo vërshime, jo shkatrime, jo prishje, po shi që bën me mbjell nga toka, bereqet e bilmet i shumët. Pasaj që ka thotë Allah xhallahu ala, ja ushtën pasurin dhe fëmit. Allahu te bareke ve teala, nëse bëni istighfarla, kërkoni falje, garantë skonore. Allahu thot, ja ushtën Zoti pasurin e juaj. Çfarë shtimi është ky? Edhe numerik, por çka është më rëndësishme është kualitativ. I jep Allahu cilësi furnizimit, jo vetëm sasi. Zotën, kur ka mitve sasia, është e pamjaftueshme pastaj. Por kur ka cilësi, edhe pak, njeriu kënaqet me të. E Allah dhe të thune, astaghfirullah, kur të punajsh, kur të fitajsh, kur të angazhohesh, kur dil, thuj vazhdimisht, astaghfirullah, astaghfirullah. Po ju fjalgoje, o Zotë më falë, ndoshta e lavdrua mallin më shumë se që duhet, ndoshta e morë një punë që sunë e kry, ndoshta këtë, ndoshta si ku më dalë njerët hak që shduhet, o Zotë falëm. Po falje cilësore që e përmirësën dhe primdarin, e përmirësën qasje dhe punën dhe ngritë cilësin, në kësh nga sebepit me kërku falje. E këtë nuk e gjem në për libra që flasin për tregtin dhe biznesin, por e gjem në fjallë të Allah të barë e këtala. Dhe e funde për këtë pjesë të hutë bësën rëzër, nga sebepet, masa që duhet me nërmarë për furnizim, që ti mira atë komatë, se na e kena bëra që mund bëhet, ne e kemi bëra që neve në të kënë, nga sebepet, krahës, zelit, punës, angazhimit, atë nuk për e inkuadrujmë nga se këtë e përmenë në disa ere, nga sebepet e tjera, në kuadrë të rojës kësa që përmenëm, ta kemi frikën e Allahut, të mbështetimin e Allahun, të kërkojmë falje, dhe e katërta është, të mbajmë lidhet farefisnore, të jemi të lidhur me zvete, në forma ndryshme, të interesojmi për njëri tjetërin. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ai që don, ai që dëshiron që Allahu xhallahu ala t'ia shton jetën edhe pasurinë, le ti mban dhe kujdeset për lidhjet farefisnore. Forma ndryshme. Me interesim, me telefonat qoftë, me vizita, me përkrahje, me ndihmë situata caktuara. Dhe zotët të nëvëzër, kur kemi qenë më të lidhur, edhe pse më pak këni kemi pas, më të knaqën kemi qenë. Por tash, si duket sasia e ka shkaktu edhe distancën. E distancën po pamundësën pastaj mjaftu e shmërin. Si kur kishme u bashku të dyat, kështë të me qenë mërkullushme. Të mbojmë lidhet e zakonshme, të mbojmë afërshin e zakonshme, e t'jashtojmë këse lidhje, sasin tash që Allah në e ka shtu në krasim me mahere që kemi qenë. Do të ishte me të vete shumë mërkullushme. Prandaj, nga sebepet e furnizimit është kujdesi për familën, kujdesi për fëmijët e tu, për gruan, kujdesi për farefisin, lidhje me ta, edukata e kështu më radhë. Ndërsa ti harosh të tjerët,
e të harash ku janë, e çfarë punë kanë, e si janë, në emër të angazhimeve që i kanë biznes dhe në punë, është lëshim në një nga masat më të rëndësishme që duhet të ndërmarrë për me garantuar vetes të hyrat mjaftueshme edhe të bereqetshme të begatshme. Andaj këtu nëse ose bëhet të vëzhgojmë që Zoti ka përmend për furnizim të mirë dhe për qetësim të zemrës që ti shpëton kjo zemër këty friksimeve dhe kërcënimeve djallëzore që vazhdimisht e mbajnë njeriu në presion Allah në ruajt. Allah në dhashtë rrisë të halalit. Në dhashtë Allah gjëllewala knatësit shpirtit ma që në ka dhonë. Po edhe zëllë. Allah në dhashtë zëllë. E në dhashtë ambisje, e në ruajt nga dembelia që të punojmë, të përvjelim bëngët, të angazhojmë dhe të realizojmë atë hadith me i gamberit të alisëm ku tha se dora që jepë është me mirë se dora që merë. Bëhaj që jepë e juaj që merë. Nga se Allah e donë dorën e punëtorit, edhe dorën e dërdhënsit, edhe dorën ati që angazhohet, ndërsa dembelia është nga cilësit e këqija. Të presën nga të tjeret është cilësi e shëmtuar dhe e keqe, që duhet nësi besimtar të largohemi për tyre. Allah na përmirësof gjendjen tonë dhe nëzot në rrugën e drejtë. أقول قولي هذا واستغفر لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين تنرواز بسمتار nga sebepet, nga shkaqet që duhet të kemi parasysh në çdo përpjekje tonë për fitu, kudo qoftë, pak a shumë, çka do qoftë, është edhe të kujdesemi dhe të ruhemi dhe të mbrohemi nga cytjet dhe vezveset e shejtanit. I si vazhdimisht na kërcënon me varfëni, na kërcënon me situata ndryshme që na bën presion që dalim nga kufit e duhur. Dhe të mbajmë vazhdimisht mendimin e mirë për Allahun te barekuhu teala. Jurel herë ndikon që të leviz mendimi i mirë njëriut bi bazën e levizet të shumëve numerike. Nëse i vjen pasuria mirë, i shkon mirë, e ka menë mirë për Allahun. Zoti, lëvë nga për Zotin. Mi për në qofë se këto shifre levizin, e këti pakohet, e diku t'i shtohet, menin i leviz një mendimi keq. E pësa ti Zoti pijap, e musë për mjap. Unë e po vinë gjemi, e zvjen gjemi, e ati Allah pijap, musë për mjap. Mos leja që te i kalosh kufit e mendimit të futesh në errësira djallëzore që të njollosit mendimi për Allahun te barekuhu teala. Nga se Allahu xhallahu ala askujt pa drejt nuk i bën. E din Allahu pse këtë i jep, e din Allahu pse këtë nuk i jep. Allahu xhallahu ala është ai që ndon mënyrën më të mirë, më drejt mundshme. Prandaj nëse këtë i jep diçka, ty të jep diçka tjetër. Prandaj mos e vlerëso. Të ndërvozër, këtë më së të arrojmë, dhe kjo është përmbyllë e kësë hutbe, fjallë e rëndësishme dhe regullë e madhe. Mos e vlerësa trejtimin e Allahut ndajteje mbi bazën e trejtimit të Allahut ndajtjerve. Jo kështu. Nga se Allahut gjellohë që dëken e trejton mbi bazën e urëcis, e drejtsis, e dijes ti. Na këtë nuk e dim. Por një e dim se Allahut askujt padrit nuk i bën. Dhe Allahut askujt mundu një ka hupë. Prandaj të mbajmë mendimin e mi për Allah xhallahu ala. Të punojmë, të angazhohemi, të jemi të zellshëm, të jemi të vyshëm, të kemi Allahut frikën, në Allahun të mbështetemi, të kërkojmë falje vazhdimisht, të mbajmë lidhje të farefisnore, të lidhemi me vetë, të ruhemi nga cytjet e djallit dhe vazhdimisht të mbajmë mendimin e mi për Allah se ai e din e ne nuk dimë. Nëse këtu i përmledhëm, me lejnë Allahot, kjo është furnizim me i mirë që Allahot të ka japë. Krejt që ka vjen për të kësaj, pas ta është e këndshme dhe e mirë. Në munges të kësaj, edhe dunjon me të japë, Allah nuk e ka shijen e vetë, e asë nuk e ka dobin që duhet. Allah në e përmësof gjendjen tonë, Allah gjallahu ala në imbur zemrën dhe besim e mbështin të, Allah në rrën nga kopratësia, Allah në rrën nga lakmia, nga pangopsia, nga zilia, nga gjelozia, nga urrejtja, në dhashtë Allah dashni me zvete, respekt, dorë të shtrirë, mëshirë e falje, Zotë Gjellewala në begatuf më bereqet, në gjdo aspekt, edhe në sasi, edhe në cilësi, e në bëftë Allah këtë atë që në e dunja, shkak për të në dhënë më shumë edhe në ahiret, e jo të ndodhe kundër ta Zotë në ruajtë. Për fond të ndërëzër,
është duke ndërruar një xhami në komunën e Gjakovës. Dhe xhamati asoj pjese s'kam pas xhami, hamdha që po ndërtohet. Janë mundu me tyrat vetanake, me përpjekje vetanake, sa kanë pas mundësi me ndërtu, po kanë arrit deri dikon dhe kanë mbet gati së gjysmë. Dhe kryesia bashkëstome ka kërkuar nga gjitha xhamit në Kosovë që t'ju ndihmojnë për me ndërtu një xhami. Është e rëndësishme çfarë rajoni është. Gjithë jemi një, edhe bëhet fjalë për shtëpinë Allahut te barekotala. Prandaj sot do ta vendosim postën, kush ka mundësi ndihmoni për këtë xhami, zoti shpërbleft, që gjithë kontributi juaj sot shkojnë për një shtëpi të Zotit, ku do ta adurohet Allahu xhallahu ala, përmend Allahu mëson fëmia ku natë nuk ka pas xhami, e as nuk është lexu Kur'an, e as nuk është fal namazin. Tjerë sebe për diçka të tillë është me të vërtetë nder dhe kënaqëri, Allahu na mëson që të jemi gjithmonë pjesë të projekteve të hajrit, që Allahu është më të kënaqur dhe pastaj përfitojnë edhe robët e tij. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. محمد رسول الله.